Edhe 700.000 euro para plotësuese do të harxhohen për rregullimin e pjesëve anësore të shititoreve të lumit Vardar që nga Ministria e Punëve të Jashtme e deri te Ura e Gurit. Shërbime për punë të përgjithshme të qeverisë kanë nshkruar marrëveshje me kompaninë Beton nga Shtipi për përfundimin e këtyre punëve në mënyrë plotësuese. Këto para të shumta që do të harxhohen sipas organeve përgjegjëse janë të nevojshme pasi në këtë pjesë janë ndërtuar objekte të reja dhe nevojitet që të ketë qasje sa më të lehtë drejt këtyre godinave.